Falënderimit i takon Allahu Dhul Xhelal, i cili na ka bën prej dinit islam, i cili vetëm është i pranuar te Allahu Dhul Xhelal. Dini i Ademit alayhis salam, dini i Nuhit alayhis salam, pastaj dini i Ibrahimit, e Isës, e më në fund dini i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kjo fe e madhe islame, e cila burimin e ka prej Allahu Dhul Xhelal. Ndërsa pasimin ka ardhur nëpërmjet pejgamberëve dhe më në fund nëpërmjet vules pejgamberisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasi që Allahu Dhul Xhelal në Kur'an po thotë inna dina inda Allahi l-Islam, feja e vetme e pranume të Allahu Dhul Xhelal është feja islame. Salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të rrimë dhe besnik dhe mbi gjithë ata të cilët dëshmojnë se nuk ka zot tjetër përveç se Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguami i fundit i tij. Ne pra jemi duke shpjeguar për një ibadet i cili ibadet është kontinuitet i krejt pejgamberëve, pita Ademit tek tepët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është pra qëllimi final i pejgamberëve për mësuar njerëzit Allahut me i rënë sejdë edhe Allahut me i bë ibadet. Ashtu që mas pari herë tha, duhet me njoftë Allahun, e qaj që ka e njefë Allahun, nuk ka ku me shku përvec se atina me ju përgullë. E qaj që ka ju përgullit Allahun Dhul Xhelal, atina pra i ka bon i badet, edhe atina ju ka nënshru. Pra të fje pra sot, inshallah, do të mundohemi me ispiku disa terma islam të cilët i përdorim mesin tonë, e të cilën shpesh herë, ose nuk ja dina kuptimin, apo i komentojnë agabimisht. Termi për të cilën sot përdojna me folën është termi ibadet. Fjala ibadet është fjala arabe që kur e përkthejna do thotë në gjuhën tonë shqipe, do me thonë për ullje apo në nshrim. Se cila vepër e cila rezultat i sajna është për ullja apo është në nshrimi për paramadni sa Allahu Dhul Xhelal, që sajna pra i tojnë ibadet. Ashtu që djetarët islam kërë komentojnë fjallin i badet, që ka thdojnë? Thojnë, se cila vepër me të cilin Allahu Dhul Xhelal është razi, dhe thëtë knaqët Allahu Dhul Xhelal. Koftë ajo pi fjallëve, apo koftë ajo pi punëve, apo koftë ajo pi mendimeve, kofshin ato haptazi, apo kofshin sheftazi, nëse me këtë vepër Allahu Dhul Xhelal është razi, ta dini se që ajo është i badet për paramadnijës Allahu Dhul Xhelal. A i kemi qarë, do të thotë ibadeti shka koka? Ibadeti koka, mi ju nënshtru, apo mi ju për ullë Allahu Dhul Xhelal. Me veprat tona, me punte tona, me nijetet e tona, kofshin ato haptazi, kofshin ato mshefazi. Pra të fje pra tojtë djetarët islam, se ibadeti mahët në tre pika, apo për në qëndrohët në tre pika. Pika e parë, me qka mahët ibadeti qka është, pika e dashnisë. Se këtë këto adhurime, edhe këtë këto ibadete, të cilat i bojna për çka? Për çka dashnijës që e kemi ndaj Allahu Dhul Xhelal. Se me konë që nuk kemi dashni ndaj Allahu Dhul Xhelal, nuk bojna as ibadet, as për ullje. Për këtë arsye Allahu Dhul Xhelal e ka përmendën këtë çështje në Kur'an dhe ka thonë: "Wa minan nasi man yattakhidh min dunillahi andada." Ka disa prej njerëzve të cilët marrin për zotna, ha? Të cilët marrin për zot në dikant tjetër përveç Allahit. As janë shumë ndonjë, çka dikush i bën ibadet lopës, e dikush dillit, e dikush hanës, e dikush yjve, e dikush putave, kështu me radhë. E këta i dojnë zotnat e tyre. Ju hibbunahum ka hubbillah. I dojnë zotnat e tyre sikur çka e dojnë Allahu. Por pastaj ku vazhdon Allahu Dhul Xhelal e thotë: "Walladina amanu ashaddu hubban lillah." Por që ata të cilët i kanë zonë besë Allahu Dhul Xhelal, Allahun e tinëve e dojnë mas shumë ti, edhe mas shumë se shka i dojnë ata zotnat e tinë. Pra ta sfje pra për shifën veprat e muslimanve, edhe veprat e umeteve tjera, gjithmonë veprat e muslimanve i te i kalojnë këtë veprat për shka se dashnia në mesin e besimtarve islam është shumë ma e madhe për Allahun e tinëve se sa shka është dashnia e feve tjera për zotnat e tinëve, Allahu na ruaj prej tinëve edhe prej dalaletit tinëve. Dhe thot, kjo është baza e parë. Dërsa baza e dytë, që është? Baza e dytë
është se na kemi shpresë se Allahu Dhul Gjelal do të na shpërblen neve, edhe do të na i falë gabimet, edhe do të na mëshiron. Pra të asyë Allahu Dhul Gjelal e ka përmenjë pra, vajërgju në rahmete, muslimat janë ata të cilët shpresojnë në rahmetin e Allahu Dhul Gjelal. Kja pika e dytë, qka na shpresojna në rahmetin e Allahu Dhul Gjelal në ibadetet tona të cilët na i bonë. Dhe të falemi, agjinojna, japëmi zëqatë, kretë të puni bojna për çka, duke shpresu sa Allahu Dhul Gjelal do të na mëshiron me rahmetin e tina dhe me mëshirën e tina. Edhe pika e tretë e fundit, cila ashtë, ashtë friga të cilin e kemi ndaj Allahut ati dhe i kosh mi falë. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an e ka përmene ka thonë, وَيَخَافُوا نَعَذَابَ Muslimat janë ata të cilët frigohën prej azapit të Allahu Dhul Gjelal. Dhe thotë, këto tre pika i mojnë ibadetet tona. E para dashnia ndaj Allahu Dhul Gjelal, e dyta shpresa ndaj Allahu Dhul Gjelal, edhe e treta qka friga ndaj Allahu Dhul Gjelal. Këto tre elemente i kemi pu në elhamdulillahin tonë, të cilin elhamdulillah e kënojna 4 herë në sabah, po masënej 10 herë në drejt, po 8 herë në këndi, po 7 herë në akşam, 13 herë në jatësi. Dhe thotë, kur ti mbledh shkejt këto, sa herë të e përmeshmi na, dhe thotë, Allahu Dhul Gjelal, me që do tre gjona. Shka po thëshmi, elhamdulillahi rabbil alemin, falderimi ta konë Allahu Dhul Gjelal. Kujna i thotë falinderit, i thotë falinderit që atina qka e donë. Pra të asyje që e donë, i thu falinderit. Se me konë qka nuk e donë, nuk i thu falinderit. Masën shka thue, Errahman Errahim, dy cilësi të mëdhaja të Allahu Dhul Gjelal, të cilat folin për mëshirën, për rahmetin e Allahu Dhul Gjelal. Maliki Yawmiddin, sundimtari ditës së gjykimit, në të cilën ditë krejt njerëzit frigohen se a kanë me kapërci, apo kanë me përsëritur, a kanë me shpëtu, apo kanë me ngjenë Allahu Dhul Gjelal në rrugë. Pra, këto tre cilësi të cilat do thot i mojnë ibadetet tona, adhurimet tona, dhe thot po kanë të përmenta në fillin të elhamdulillahit, të cilin elhamdulillah na pandër prej e kënojna na përdit të tonë. Pra të asyje pra, vepra të cilat na i përnojna, adhurimet tona të cilat na i përnojna, po deshka me i pas dy cilësi. Nëse adhurimi i ka këto dy cilësi, pranohet të Allahu Dhul Gjelal. Por nëse nuk i ka, atëherë nuk pranohet. Cilësia e parë qka është? Qatë vejë për të cilën e banë, me banë vetëm se për hirë të Allahu Dhul Gjelal. Jo për hatër të njerëzve, as për hatër të anikujna, as për kur gjonë tjetër, për vetëm se për dashni të Allahu Dhul Gjelal. Kësaj dashni e shka i thërën i khlasë. Dhe thotë me sinceritet, me punu një vejë për kam për hirë të Allahu Dhul Gjelal. Allahu Dhul Gjelal e ka përmenë Kur'an e ka thonë, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ Dhe thot, muslimat nuk janë të urnum për kur gjon tjetër për vetë se me i bo i badet Allahu Dhul Gjelal me sinceritet. Pse? Se feja i takon Allahu Dhul Gjelal. Dhe thot, se cilën vej për qka e ban, ban e vetëm se për hirë të Allahu Dhul Gjelal. Pse? Se feja ashtë e Zotit, nuk ashtë e këkujta. Edhe kur ta punësh këtë pun, me punu për hirë të Allahu Dhul Gjelal, duke e ditë se këta e ki fej edhe e ki e i badet. Ndërsa e dyta qka ashtë? E dyta ashtë se vepra duhet bukon e drejt. Ndërsa drejtësirë, kush na i kalzon? Na i kalzon Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Aja është jërneki i parë, që ka arë për me na i kalzue, qka banë, qka nuk banë. Qka është e drejt, qka nuk është e drejt. Për atë arsye Allahu Dhul Gjelal e ka përmenë Kur'an dhe ka thonë, وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا që ata që ka e dhe urdon për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem punone, ndërsa që ata që ka e dhe ndalu për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem largohoni. Ashtu që ibadetet tonë, nëse kanë sinceritet në vete, të cilat punohen veç për hirë të Allahu Dhul Gjelal, edhe punohen që ashtu që që ka punu për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, pranohen të Allahu Dhul Gjelal. Për këtë çështje, kur dëgjoj ke Fudail ibn Iyad, i cili akon njëri prej muslimanëve të parë, i cili akon shumë i devotshëm, duke i lexuar fjalët e Allahut Dhul Gjelal, të cilat thotë: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dhe thotë ajeti i parë i surës Mulk, në të cilën Allahu Dhul Gjelal po thotë: "Allahu është ai i cili ka krijuar vdekjen edhe ka krijuar jetën, për me u pa juve se cili do të bën vepra të mira
edhe të pranume, a i shka thëjke? Thëjke, vepra do të mi pasë dy seni. Do të mi pasë do të sinceritetin, edhe do të pasë drejtësi. Se një vepra e cila ashtë e sincer, por drejtësi nuk ka, nuk pranohet. Por një vepra e cila ashtë e drejtë, por sinceritet nuk ka, nuk pranohet. E atëherë unalën edhe vetën, thamë, a banë me nga kalëzhu se qëla është kjo sinceriteti, edhe cila është kjo drejtësia, tha po, sinceriteti është që veprën me bon për hirtë Allahu Dhulgjelal, ndërsa drejtësia është me punu qashtu që shë ka punu për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Pra të rësujë të ra, këtu dalin shesh tre veprat të cilat janë prezent në mesin të. Nëse veprën e punon për hirtë Allahu Dhulgjelal, edhe është në përpull shmëri me sudetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, kësaj i thojnë ibadet. Edhe isha Allahu Dhulgjelal, këtë vepra tona në i banë ibadet. Por nëse veprën e punon, që shi ka punu pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ama njetit nuk e ki për Allah, por e ki për njerëzë, përse për dani kanë tjetër, kësaj i thojnë dalalet. Ne u dhubillah, nëse dikush vjen gjami, për me u falë, dhe falë, së për këtë musliman, për jo, për Allah, po për me pa njerëzit, ibadeti tina është delalet Allah i në rujt për tini. Edhe e treta qka është kur veprën për një me kunon për Allah, ama kur kun nuk ka në përpull shmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, kësa i shka i tojnë, kësa i tojnë bidat Allah i në rujt. Në tërë, pse e ka punuaj për një me për Allah, ama nuk përpullet me sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, është bidat. E delaleti edhe bidati këtë janë në gjehenem, dërsa ibadeti është në gjehenem, isha Allahu Dhulgjelal në banë për atyre që ka bojnë në ibadet. Për këtë qështje mas mirë tje ka spjegu Allahu Dhulgjelal në ajetet e fundit të surat të rkeh, e cila sura është sunet me u ledzu se cilën ditën dhe gjuma, thot Allahu, kul innama ana basharun mithlukum, thuju atyre dhe o Muhammed, se unë jam njeri i sukur ju. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ako njerë edhe sukur na, prej gjakit, prej nishit, prej likurës, ka hangër, ka pika, shku në për trege dhe këshumë e rratë. Por çka ka një dalim baj për neve? Dalimi është se atina i vjen vah prej Allahu Dhulgjelal. E në beshru bith lukum, juha i leje e nëma ilahukum ilahum wahin. Mun vjen vah prej Allahu Dhulgjelal, në të cilin vahi Allahu mëson se zoti i juj, edhe zoti i jem është një zot, duka qërë zotna. Dhe të zotat e kejtë, ndu një atë që janë, edhe Zoti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, nja është Allahu atina i kosh për fjarë. Femen kane jërgjuli ka e rabbihi, të qaj i cili, e ka plan, me uzatet me Allahun e tina, qaj shka e ka bo plan, që një dit duhet me dekën me dalë për bada madhinës tina, qaj i cili e ka bo plan, që një dit duhet me dalën edhe me dalën dogari, fel ja'mel amelen saliha, le të punon veprat mira, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, en veprat e tina mos ti ban shok Allahu Dhulgjelal, po le ti ban vetëm se për hir të Allahut atina i kosh më fal. Pra do të thëbro kja jet i suratul kah ajeti i fundit na jep këto dy elemente që veprat tona mi bën për ka për hir të Allahu Dhulgjelal, ibadetet tona mi bën për hir të Allahu Dhulgjelal, edhe ibadetet tona mu kanë në përputhshmëri me sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana an alhamdulillah rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فالدريم تقول الله ذو الجلال صلوات السلام تيان بمحمد صلى الله عليه وسلم نيت راسك شيرك ساي جامية سنشريش كيو فالدروي من برسيت الأكتيفيتات كسنة بانة پر نغريتي نكساي جامية دا پر پرفونديمي نكساي جامية si që po e shifni edhe vetë, apo tonë si kjo gjami i ka morën elementet e duhura, por ende nuk ka hinë në përdorim që ashtu që është e planifikum. E për me hinë në përdorim, në ndohën edhe disa ndima, disa organizime, lidhje me gjamiën, të cilat organizime, të cilat punë dhe thëtë, këshirin dhe thëtë veç është duke i bo, me kontributin e ju, inshallah, Allahu Dhulgjelal, ju shpërblem. Thotë për amirë, sallallahu aleyhi ve sellem, një njeri cilin dërton,
një xhami, koftë ajo sa një strukllok i zogit, Allahu Dhul-Gjelal do t'i ndërton atina një pallat në xhenet, elus Allahu Dhul-Gjelal. Të gjithë atinëve të cilët kanë kontribuar që me ndërtu ki Bejtullah, Allahu më ndërtu atinëve pallatin në xhenet. Mos harroni vëllezër se sot është ditë xhumoa, është sevap i madh shumë me çu salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çoni pra salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me salavatet më të gjelëra të cilat janë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.